Në një atmosferë festive me muzike e recitime fëmijësh, është organizuar dhe këtë vit panairi me prodhime bio të zonës në fshatin turistik Rroshnik të Beratit. I njohur për kultivimin e fiqve, arrat dhe bajamet, në panairin e Rroshnikut u ekspozuan produktet e 13 fshatrave të zonës. Fermerët kërkojnë ndihmën e shtetit për përmirësimin e infrastrukturës rrugore, për nxjerrjen e produkteve në treg. Ne si fshat Rroshniku prodhojmë shumë fiq. Kemi fiq tanë që është që në kohën e Turqisë kanë ardhur këtu dhe gjermësor. Rrush, fiqtë e njom, vaj e ulliri, se dhe në zonë të mbetë dhe ulliri shumë, ne kemi dhe vaj ulliri, po figu është me kërësori që ne tregtojmë. Kemi prodhimet të zonës, kemi dardhën, pjeshkën, janë bio, rrushin, janë të zonës, janë figun. Na prezë rruga, nuk kemi rrugë, nemi në Karkanjozë, nuk kemi rrugë. Në panair nuk kanë munguar turistët vendas e të huaj, të cilët e cilësojnë festën një eksperiencë të paharrueshme. Ndihemi shumë të emocionuar që jemi në festivalin e Beratit dhe ndihemi me fat që ndodhemi këtu sot. Me të vërtet po e shijojmë pasi njerëzit janë shumë të mirë këtu. Ne vim nga Gjermania për pushime dhe do të qëndrojmë për 8 ditë në Beratë. Njerëzit janë shumë të mirë. Berati është një qytet i bukur dhe jemi shumë të lumtur që ndodhemi këtu. Ne vim nga Gjermania dhe do të qëndrojmë për disa ditë. Me rreth 4000 banor, fshati turistik i Rroshnikut njihet për kultivimin e pemtarisë, me rreth 70 hektar të mbjellë me fiq, rrush, arra e bajame.